Përshëndetje miq, ligjërimi jon I radhës është dhuronu tjerëve shpresë më shumë. Më shumë se kur njerëzimi sot ka nevojë për shpresë. Për vetë faktin se zhvillimi I madh teknologjik dhe zhvillimi I madh I shoqërisë tonë I ka sjellur shoqërisë shumë progresion, shumë zhvillim, shumë mirësi. Mirë po, progresioni I madh apo zhvillimi I madh shpesh herë ndodh që t'ju humbas edhe shpresën njerëzve. Për vetë faktin sepse kur disa njerëz shohin ca njerëz të tjerë të cilët kanë arritur dhe janë zhvilluar apo shoqëri të ndryshme të cilat janë zhvilluar si shoqëri, shpesh herë ndodh që disa njerëz që kanë stagnuar ose kanë mbetur mbrapa në zhvillim, ju humb shpresa. Dhe mendojnë se nuk do të ketë ditë më të mira për ta. Prandaj ne duhet t'ju dhurojmë njerëzve shpresë. Sepse njeriu kur ka shpresë, është I motivuar dhe e ndjen veten shumë të motivuar për të punuar, për të zhvilluar, për të avancuar në jetën e përditshme. Nuk është shpresë që njeriu të flejë gjumë gjerë në ora 12 të ditës, kur dihet se gati gjysma e ditës ka shkuar. Kampionët zgjohen herët dhe mbrin herët në finish. Pra, ata e arrin finishin sepse janë përgatitur gjitha ditët e tyre I kanë zënë në përgatitje për të arritur një ditë, që është dita e kampionatit. Prandaj, dhuronu shpresë njerëzve që ata të kenë motiv pse jetojnë. Krijuesi na thot se nuk ju krijova rastësisht. Pra nuk ju solla rastësisht. Thot, a nuk po mendoni? A nuk po shikoni? Thot, esni në për tokë, të shikoni të mirat që unë u kam thënë juve. Pra ne duhet të ecim në për tokë, që ti mbledhim gjitha ato mirësi, dhe t'i ngjallim shpresat, dhe të mos qëndrojmë vend në mbrapa. Pra ne nuk duhet të strukemi në errësirë, por duhet të vrapojmë drejt dritës, që është drita e kozmosit, që është drita e mendjes, që është drita e zemrës, është drita e shpirtit, që njeriu të garojë dhe të jetë një atlet apo një sportist që vrapon dhe garon dhe ka shpirt garues. Nuk mund të krahasojmë të diturin me të paditurin, as natën me ditën, sepse dita është ditë dhe nata është natë. Prandaj dhurojeni shpresë njerëzve. Jepuni atyre shpresë, mos ja hupni shpresën. Kur Perëndia Zoti I Madh u dha shpresë njerëzve. Dhe pejgambert dhe njerëzit e ditur gjithmonë kanë qenë optimist. Nuk ua kanë humbur shpresën njerëzve. Jepuni shpresë njerëzve. Mos I bëni ata të brengosen. Sistemi I ndërtuar në shoqëri të ndryshme ka ndikuar se shumë njerëz ta humbin dhe shpresën. Mirë po, kur humbet shpresa dhe vullneti për jetën, është gjë e më e rrezikshme në një shoqëri sepse ajo shoqëri bie në gjumë të thellë dhe I mohohet mundësia që edhe të ëndërrojë si shoqëri. Kur I humbin dhe ëndrat asaj shoqërie, atëherë çfarë do të betet në shoqëri? Kur nuk e lejojnë atë shoqëri që as të ëndërrojë. Ky popull ka nevojë për shpresë, t'i dhurohet më shumë shpresë, të mos mendoj botën se vetëm të dalësh jashtë këtij plantacioni ose jashtë këtij vendi, do ketë një shpresë për ta. Sepse toka është tokë kudo që shkojmë, dielli është diell kudo që shkojmë. Prandaj, ne e bëjmë atë diell
që të rrëzojë më mirë kur ne punojmë dhe udhërojmë njerëz të shpresë. Shumë popull dhe civilizime u rënuan si shkak i humbjes së shpresës. Kur humbën shpresën te leadershipi i tyre, kur humbën shpresën te mësuesit e tyre, kur humbën shpresën dhe tek vetvetja e tyre, atëherë ata si popull ranë në gjumë të thellë. Ka popull që kanë rënë në gjumë shekullor. Fatkeqësisht ka edhe prej tyre që kanë kaluar dhe shekujt dhe ata kanë mbetur në gjumë. Por ne si brez i diturisë, i zhvillimit, i edukimit, nuk duhet ta lejmë as vetën tonë të bim në gjumë, por as të tjerë të flejnë. Nuk është koha për të fjetur, është koha për të zgjuar, të bëjmë një risorgjimento, një rizim i mendjes, një rizim i shpirtit që për të qenë i dashur, i afër me njerëzit, i respektueshëm, i komunikueshëm, falënderues, i ngrohtë me të tjerët, të motivosh të tjerësh, pra ju japësh aty në më shumë shpresë. Të mos brengoseni nga hallet dhe brengat e ndryshme të cilat njeriu si njeri i përjeton. Jeta, vdekja, gëzimi, raste të ndryshme, evente të ndryshme. Të gjitha këto janë pjesë e personalitetit njeriut. Këto janë gjëra që i ndodhin njeriu gjatë gjithë jetës. Por këto nuk guxojnë asesi, kurrësi na humbasin shpresën. Mos i humbisni shpresat, sepse Zoti i ka përgëzuar vepërmirët. Dhe thot Zoti në Kur'an, përgëzoj ata të cilët bëjnë punë të mira, sepse ata do të kenë të mira në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj ne lutemi dhe themi, o Zot, na jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra lutemi për të mirën. Kush bën punë të mira, qoftë femër apo mashkull, ne do t'i dhurojmë, do t'i japim lumturi. Dhe lumturia gjendet tek ne. Dhe atë ne mund ta arrijmë duke bërë punë të mira. Dhe puna e mirë është mbjedhja një peme, dhurimi i sadakas, buzëqeshja në fytyrën e tjetrit, respekti reciprok, angazhimi në punë të mira, përpjekja në punë të mira, në bamirësi, në urtësi, respektimi i prindërve, babait, nanës, respektimi i familjes, bashkëshortes, fëmijëve, respektimi i shtetit, mos me gjujt për llogin midis asfaltit. Gjitha këto janë pra që neve na japim shpresë si shoqëri dhe komunitet se ne kemi filluar të vetëdijsohemi si shoqëri, sepse tek familja nis ndërtimi edhe një shteti dhe një vendi. Nëse familja shëndosh, edhe lagja dhe qyteti edhe fshati edhe çdo gjë do të jetë e shëndoshur. Prandaj ne do të fillojmë të bëhemi sikur ai guri, që nga i gur do bëhet një mur dhe nga i mur do bëhet një kalo. Kalo e pamposhtur, kalo e shpresës, kalo e ndryshimit. Prandaj mund të themi edhe qyteti i ndryshimit. Pra, sepse ne këtë qytet do ta oksigjenojmë, pra do t'i japim frymarrjen e shpresës. Dhe ne ku ju japim shpresë, sikurse oksigjenin që ne thithim njerëzve, atëherë ata njerëz nuk do të mbeten thjesht si kështu kavje laboratorike, por do të jenë ashtu siç e meriton për të qenë njeriu. Pra, në gradën më të lartë, sepse njeriu ka mendjen që dallon nga shtaza, sepse shtaza ka instinktin, kurse njeriu është i dalluar me mendjen, që është gjëja më e mrekullueshme dhe është gjëja më e dobishme. Prandaj, kur ne angazhohemi, përpiqemi për të bërë punë të mira komunitare,
atëherë ne do I dhurojmë më shumë shpresë brezit të ri, por edhe këto brezat që janë më të vjetër do ndihen më të lumtur kur do shohin brezin e ri që është duke bërë punë të mira dhe punë të vyera dhe punë të dobishme. Dhe prandaj, kur fjala me vepër bashkëpunojnë dhe koordinohen me njëra tjetrën, atëherë do japim më shumë shpresë komunitetit, shoqërisë, ambientit, vendit ku ne jetojmë. Po pse jo edhe brezave të ri fare që janë edhe fëmijët, kur do shohin gjithë këtë zhvillim produktiv, ata do të kenë më shumë shpresë dhe do ndërtojnë mbi civilizimin tonë një civilizim ndoshta edhe më të fuqishëm dhe më të madh dhe më të mirë dhe më të dobishëm. Prandaj ne lutim Zotin që na jep dituri të dobishme, furnizim të begatshëm dhe vepra të pranuara tek Ai. Të gjitha këto janë mirësi. Prandaj çdo gjë që e shohim si fenomen, duhet shikuar me tërë kompleksitetin e tij si fenomen. Aty ku janë dobësit, mundohemi të eliminojmë ato dobësi, t'i largojmë dhe të vetë përmirësohemi. Aty ku janë mirësit, t'i shtojmë ato, t'i rrisim ato mirësi, që të kemi pra më shumë shpresë dhe të mos brengosemi për atë që ka kaluar dhe të ngelemi pra peng I së kalumes. Nuk është mirë që të jesim peng të kaluarës, të marrim mësime nga e kaluara, që gabimet që kemi bërë në të kaluar, mos t'i përsërisim, por t'i përmirësojmë dhe të ecim përpara. Kështu që ne si shoqëri do të kemi pra zhvillim dhe vetëm zhvillim. Kjo është pra e mira e motivacionit dhe e shpresës që t'ju dhurojmë më shumë shpresë, të riu, të resë, e cila është duke u shkolluar ose duke u arsimuar, t'ju japim më shumë motivacion edhe shpresë që do të arrijnë më shumë rezultate të larta në provimet e tyre ose në zbulimet e tyre, qofshin ato zbulime kompjuterike, qofshin ato zbulime biologjike ose fizike ose metafizike ose filozofike ose pa marrë parasysh si fenomen që njeriu e bën një zbulim në një fushë caktuar, pra që I takon. Kjo është mirësia e mirësive, shpresa. Prandaj me shpresë, sikurse pra njerëzit e mëdhej që shkruan historinë e njerëzimit dhe ndërtuan këtë njerëzim, ata me shpresë, me kurajo, me guxim dhe me vendosmëri arritën të ndërtojnë qytetrime, arritën të ndërtojnë perandori, arritën të ndërtojnë shtete, arritën të ndërtojnë universitete, arritën të ndërtojnë biblioteka, arritën të ndërtojnë shoqëri, arritën të ndërtojnë breza të vyer, breza të cilat sot në enciklopeditë botërore shkruhet për ta. Enciklopedi të ndryshme, të cilat tregojnë për bëmat dhe për punët e tyre të dobishme që janë lanë brezave në tërësi. Prandaj miq, ju falenderoj dhe është kënaqësi që të trajtojmë tema të këtij niveli, sepse ne do I dhurojmë brezave së paku një paket ose një version, që ky version ose kjo paket të jetë motivuese për ta, që kurse si mos ta lejojnë vetveten të humbasin shpresat, sepse shumë ditë të mira janë për ne, sepse jemi duke jetuar një kohë që është zhvillimi shumë më I madh, edhe mundësia është shumë më e madhe për të arritur, për t'i bërë tjerë të ndjehen të lumtur dhe ne të jemi të lumtur. Siç thoshte Seneca I njohur, thoshte, nëse ti je mirë dhe unë jam mirë. Faleminderit.